Të nderuar përfaqësues të mediave, të nderuar qytetarë të Republikës së Maqedonisë, ashtu siç premtuam për hapjen e Universitetit të ri Nën Tereza në Shkup, i cili tashmë është i themeluar dhe po funksionon në kuadër të 5 fakulteteve kryesisht teknike, ashtu siç siguruam edhe 84 punësime për staf akademik dhe me një rektorat i cili ndodhet në qendër të qytetit, me të gjitha kushtet e nevojshme për funksionimin e universitetit, sot po premtojmë se politikat e Bashkimit Demokratik për Integrim në krye me Ali Ahmetin po vazhdojnë në rrugën e implementimit të këtij projekti gjigant dhe historik për shqiptarët në Republikën e Maqedonisë. Bashkimi Demokratik për Integrim ka marrë të gjitha masat që nëpërmjet Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës të bëjë rritjen e buxhetit nga viti në vit. Që do të thotë, kemi rritje të buxhetit kryesisht për ato kapitale vitin 2015, nga 2015 në 2016 dhe tash në 2017 kemi rritje të buxhetit në Ministrinë e Arsimit për 2 miliard denar. Dua t'ju informoj se për objektin e Universitetit Nën Tereza në Shkup është siguruar plani detaj urbanistik, po ashtu nga ana e universitetit është duke u përgatitur koncepti dhe plani i universitetit në bazë të së cilit Ministria e Arsimit dhe Shkencës do të publikojë konkurs për zgjedhje, që do të thotë nga viti i arshëm planifikohet ndërtimi i kampusit të ri të Universitetit Nën Tereza në Shkup.